Por e kam me cek për vetë vetë dhe për ju dhe për çdo musliman. Dhe çdo njeri. Do t'jen po vetës pyetje në njeri, o filan, me fol vetë vetës. Ka erdhe, kush t'krijoj? Kush t'krijoj? Dhe ne përmjet saj njeh krijusin tëndë, e njeh zotin tëndë. Ka erdhe. Kush t'krijoj? Dhe pse t'krijoj? A ka nevoj Allahu për neve? Ka nevoj Zoti për krijesa? O mërzit Allahu të najt vetën pa njerëz, e ka desh me pas njerëz, hash as njerëz Zoti mos e dhasht. Ka nevoj njerëzit me ndihmu diçka Allahut, Zoti mos e dhasht. Pra pse më krijoi mu Zoti? Veç më lodh në këtë dynja më mundu, e më bo të lashe më maltretu. Kur këtë dynja njerë e rahatë së më bahet? Ata të cilet e refuzojnë për buzin fjallën e Allahut, e hudhin mas shpine. Për ta pëthet Allahu në këtë dynja, për në heret nuk diskutohet, por në këtë dynja kam ba me jetu ata një jetë ngusht, presjant, mran shumë psikik dhe shpirtëror. Po ligjet Allahut nuk janë si ligjet tona. Pse? Sepse ne njerëzit tek ne dynjaja ka pesh. Eta Allahut dynjaja nuk ka pesh. Ska kimet dynjaja, ma thjesht me thonë. Ska vlef dynjaja. Për atë arsye pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, wallahi, me pas që dynjaja ka kimet, ka pesh, ka vlef të Zotit, nuk do t'i kishtë dhanë asë një qafiri, asë një t'pine uj, një gërqam uj. Pra të arsijit dhe të pënu shumë për këtë din, ju musliman. Me falëndru Allahun shumë. Me falë gjimon, muslimani. Me së me ikë gjimoja me vlazni, me hojë, me miq, me dashamir. Me falë namazin. Me së me harru ahiretin. Të e kuptu qëllim se ka në këtë dynja, por natërështë atë dynja veç ka arë, është të punu për te. Nimet i madhë. Nimet ma i madhë i Allah, që ka dënë ti? Gjenet, gjenet ka kohë pritë. Herët është edhe pak më shku në gjenet. Shkohet njerë në gjenet. Halli muslimonit që nuk falë 5 kohë. Halli muslimonit i cili nuk i falë 5 kohë namaz ditje, është ma ketë se sa katastrofë. Ma ketë që këtë dynja aj nuk ka që ka bënë. Asë mund të bëjë kur gjo. Ma zi, e ma keqë, e ma gjuna, e ma mkatë. Se sa, me la namazën e nuk ka që ka bënë. Ja, s'ka që ka bënë. Që ka dalë të bënë këtë dynja? Maran të Allahu nuk ka se sa me la namazën jashtë shirkit, natërështë. Natërështë. Sepse s'ka gjuna ma të malë. Masi ta mëhej Allahum. Ska gjuna tjetër matë masë sa me la namazin. Pytja radhës është pak pytje, po me gjitha ta thot e selam aleikum hoqë nderuar, si thonë ju për ata hoxalar që thonë për disa vlezër që e pasojnë Kur'anin dhe sunetin hakun, se janë sekti vehabi dhe a duhet me u lidhë në namaz më bas këti imami. Aja është pa bazë, nuk e në regullë e punë është, që ato akumë zaneve në vim për qëfarve. Po, qafirat e kanë bëhë këtë shpifje, e tani kanë marrë dhe muslimat për tyne. Me thonë njerëzve, se e një sekt vehabi është gabim total.
Edhe ai vetë nëse thotë jam vehabi, ai mas pa nuk di çka janë vehabit. Dhe se ka në këtë çartë atë punë. Unë jam shkolluar aty ku ka lindaj. Edhe unë kur dje për ta mësova as dita çfarë është ajo punë kur 15 vjet. E ku po din këta prej këtuhet? Po njeri këtë e bën prej mësdijes, vete për vete, ose dikush kur dënë janë gjitë, është bëjë se etiket. Etiket për keq, për ekstrem. Shëndrën e punë. Nuk shëndrën. Njerëzit dojnë më këthyën bazë në sens dinit Allahot që kena bërë shtetar më këthyë. Me ka pej këtujt në jena 14 shekuj mas pejgamberi dhe sahabe. Hop, në këthyhëm atje. Kultura jonë, ndryshëm për kultureve tjera. Kultura jo në islam e gjithë mënë sa më këthi ma moti atje, je ma ishnush. Se këthi është në bazë. E të të tjertë, sa ma vënë më këthi je ma imbra pambetur. A të këne në islam jo, të këne në islam, sa ma herët më këthi je. I ki punë të ma mirë. Pra të arsye një mundohme dhe edhe që shka hangër pejgamberi, e që shka pi pejgamberi, alej salatu selam, e shokët e tina, e që shkan flajt, e që shkan najt, e që shen martue, që shen feju, e që shen përqafu, e që shen shëqrua, që shkan bëha të krejt më nuhme dhe na. Komplet kulturën e tyne me marë, dhe jena ma krenarë. E folë Allahët a zogjel, pe rahmetit zotit këtë kohë, kalëshu zotit rahmet, dhe muslimën për kanë qenë përqafu së njetin shumë. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد كما صليت وباركت وأنعمت على عبدك ورسولك إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم رنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا إنك تجعل الحزن إن شئت سهلا وبعد فلندرم الله مضرور تبارك وتعالى كريوسين تون ذات جثسيس فلندرم زوتن فار ذات مرامبة زوتن إتشيلت ذات توكس E falëndrojmë të madhën Allah Azza wa Jall për nimetet e mëdha dhe të shumta me të cilat na ka ndëruar neve Allahu Azza wa Jall. E falëndrojmë Allahun në veçantë për këtë Islam, për këtë nimet dhe dhënti të madhe me të cilën Allahu Azza wa Jall na ka ndëruar, e cila është nimeti dhe dhëntia më e madhe prej të gjitha nimeteve. Dhe vallahi nuk ka nimet më të madh se sa ky Islam. Elhamdulillah prej Allahut Azza wa Jall. Pastaj Zoti ju ndon që ne gjithmonë ta falenderojmë Allahun të bareke wa ta'ala, ta falenderojmë atë për të mirat që na i ka dhonë, ta falenderojmë atë për begatit të mëdhamet të cilat na ka ndëruar neve Allahu, e nuk ka dyshim se mira me madhe është islami, dhe ne jemi më të knaqurit për të gjitha nimetet që na ka dhonë Allahu me këtë islam, ani pse për çdo nimet, për çdo dhëntje falenderojmë Allahun, por në veçanti për këtë islam. Elhamdulillah pe Allahu. Dhe Allahu Azza wa Jall, çka thonë në Kur'an, "Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum in adhabi la shadid." Allahu ka pru urdhër që ju nëse falëndroni Allahun, kom ia vështuar juve Allahun nimetet e mira. Por nëse mohoni Allahun, nuk e falëndroni Allahun, dini se dënimi i Allahut është i rënd. E ne falëndrojmë Allahun dhe nëpërmjet këtij falënderimi edhe shpresojmë dhe pretendojmë me na rujt Allahu të mira. Dhe me na i shtua dhe ma shumë të mirat e vetë Allahu të bareke o të ala. Që ka thonë pejgamberi alehi salatu o selam në hadith në anën tjetër, khejru dua, elhamdulillah, afdalu dua, elhamdulillah, wa afdalu dhikr, la ilaha illallah. Duaja më e mirë që ka mund të bëj muslimani, është elhamdulillah. Elhamdulillah. Pra të rësia ne me elhamdulillah, e kalujem ditë dhe kalujem jetë e krejtë. Duke falëndëruar Allahun e madhrum për të mirat për të cilat ne ka dhënë Allahu Azza wa Jall. Jemi falëndërues Zotit ton. Jemi falëndërues Allahut ton, i cili na nderoi dhe na bën musliman. Dhe na bën me desht këtë din. Dhe më interesu për këtë din dhe më jetu me këtë din. Na bën me një veten se jeni arab të Allahut, krijesa të Allahut. Dhe sa mirë është njeriu me një veten e vet. Sepse të ndëruar vëllëzër, njeriu në këtë dynja
pasi që ka ardh. Vet vete nuk e ka pru. As dynjan vet nuk e ka zgjedh. Si planet. E as llojin e njerëzimit të krijesave të Allahut nuk e ka zgjedh, më qen njeria më s'më qen. Edhe gjeni nuk e ka zgjedh. Edhe vendin edhe kohën. Edhe prindin edhe gjuhën. Edhe familjen edhe shoqërinë nuk i ka zgjedh. Ka dikush në botë që ka zgjedh këto apo e janë imponuar atina, më dhun. Pa vet Zoti hiç. Sa po tan më qen çitko an kohën e pejgamberit. Me na kanë pyet neve, ta ne kishim pas dëshirë me jetu në kohën e pejgamberit. Për shkak me pa pejgamberin alayhi salatu wassalam. Për shkak me përqafu atë dhe sunetin e tina dhe me pa Kurani ka zbret i gjall, i frest, ka vjen, ka zbret për dit, çdo javë, çdo muaj. Mi pa mrekullit e pejgamberit alayhi salam njërën pas tjetrat me qindra mrekulli. Thuhet për mi një mi mrekulli pejgamberit alayhi salatu wassalam janë që ka qua Allahu dëshmi dhe argumente dhe fakte për ymetin, për njerëzimin krejt. E nuk jenë njejt ata të cilët e kanë pa pejgamberin dhe kanë përjetuar të mrekullit më dha me ata të cilët jetojnë me sheku i ma van. Nuk jenë njejt. Ata kanë pas fat ma shumë, pa ata nuk e kanë zgjedh kohën dhe vendin kur me jetu. Edhe ata Allahu i ka zgjedh në për qatë kohë, për sprovën e kanë pas ma të randë sepse ata njëherë kanë qenë krejtir e pastaj ka ardhë islami dhe ata që kanë pranujen bo krejtir pa ata që kanë pranujen bo dhe më të këqij se sa që kanë qenë. E Allah halem që do të këshëm qenë një me qenë atë kohë, a do të këshëm qenë për atyre të cilët e përqafojnë pejgamberin, përqafojnë Koranin, apo për atyre të cilët e kundërshtojnë Koranin, kundërshtojnë pejgamberin alayhi salatu wassalam. Si do të qoftë, pra më na kanë pyetë dikush thjesht, kështë pas qef kur, kështë pas qef me lindë në këtë dënja, kështë pas qef me lindë në këtë pejgamerit. Me marë pjesë luftra, me marë pjesë në gadhënjim, në përqafim, në trimfim, në lartësim, të dinit Allah, o të zë o gjelë. Me në përmenë Allah në Koran, me fitu e gjenetin e nalt. Po së në ka pytë Allah, dhe së në pytë. Dhe ka deshtë Allah, jemi në këtë kohë ne, dhe tjetë që vinë mas neve në ma vënë. Ata që kanë qenë para neve, jenë para neve. Edhe kështu me radhë vazhdojnë dënjaja derin kiamet. Po du me thonë me këte, se çdo njeri cili ka lindë dhe nuk e ka pyetë Allahu ku po dënë me lindë edhe çka po zgjedh, rani është me men kry, me men kry, i vetëdijshëm. Se ata që janë nuk janë të vetëdijshëm dhe janë trend, ata kanë tretman tjetër, kanë tretman tjetër në shëriat. Kalemi për ta nuk pënën, nuk shkru në lapsi për ta. Për ata që kanë men, e jenë të vetëdishëm, e kanë sy dhe shofin, e kanë vesh dhe në dëgjojnë, edhe kanë men dhe me to legjikojnë, në gjithë njeri i tilë në këtë dynja dhe të me bo pyqe vetë vetës. Pse i erdhanë? Ka i erdhanë? Dhe qka dhe të bëhat me mu? Ku dhe qkaj? Oshë me rëndësi? Për me njoftë vetë vetën e vetë, e me njoftë rethin dhe me njoftë kryusin, para pak ditësh, ndoshta 2 dit, pe hapi një faqet internetit, edhe është një gazet e njoftër arabe atje po lexoj, e pa thot ka qenë Gjelaludin në Rumi, për të kam një mëti, se si është duke afirmuar në botën përëndimore. Ajë dikun ka lindë vitin 1567, dhe ka vdekë një vitin 1776-77, dhe me thonë që ka lablak vjetë. Edhe përcek pak për historisë tina, ka qenë sufi, rand, ekstrem, a marrë me filozofi dhe me sufizum, dhe thëtë ka qenë një uhër fjallë atina, unë nuk e di ka kam ardhur dhe nuk e di ku do të shkoj. Kjo është kundërshtim e parimet e islamit. Pra, onal me mëndu kinëse, me filozofin e vetë,
se ka ka mardhur, por nuk e di ka erdha dhe nuk e di ku të çkej çfarë do të bëhet me mua. Ai nëse mendon se nuk e di ka të çkej anjenet an xhehenam është real, sa se nuk e dim. Por nëse mendon përgjithësi se s'di çka bëhet me njerëz, çka bëhet, çka bëhet Zoti, o problema e punë. Se do të qoftë kjo pyetje, unë s'kam pëlqej për këtë, por e kam pëlqej për vetvete dhe për ju dhe për çdo musliman. Dhe çdo njeri. Do të kemë po vetës pyetje në njeri, o filan, me fol vetvetes. Ka erdhe, kush të krijoi? Kush të krijoi? Dhe në përmjet saj një krijuesin tënd, një Zotin tënd, ka erdhe. Kush të krijoi? Dhe pse të krijoi? A ka nevoj Allahu për neve? Ka nevoj Zoti për krijesa? O mërzit Allahu të nejtë vetën pa njerëz, e ka desh me pas njerëz, hash as njerëz Zoti mos e dhasht. Ka nevoj njerëzit me ndihmu diçka Allahut, Zoti mos e dhasht. Pra pse më krijoi mu Zoti? Veç më lodhë në këtë dynja më mundu, e më bo të lashe më maltretu, kur këtë dynja njëre rahat së në bahet. Asë një prej neve me njështë, të tanë veren, dherën fund, edhe delja gjamis, edhe desh fund dynjas shka. Në gjithë që një njeri në dynja i cili është pa probleme, hajde pështim. Një njeri në dynjat në gjithë, mëslimon dhe jo mëslimon, besimtar dhe qëfar, të mirë dhe të këqi, fukara dhe pështetarë, kanë dush në dynjat me rre. Ka njeri pa probleme në këtë dynja, ka njeri i knaqur krejt mënyrë absolute këtë dynja, nuk ka. E pse më rezet kështu? A ka sekret kjo pun? Pse? Hajtu nësë jemi knaqur, po ti, pa e tjetri, pa e tjetri, a tonë për dëfë kam më lodhë, tonë për dëfë kam më smun nga njëherë, më mërzit nga njëherë, më nërozun nga njëherë, më mbrëngos nga njëherë, e tjera e tjera probleme të dënjas që nuk kanë skaj. Po, ta ndohet. Pra kjo është një adres dhe qartë, më shkërën e atë më dha, pra ta që ka si ju dhe shef, se oj ju njerës, në këtë dënja, mës shpresëni se keni me shiju një knacija absolute. Kuptoni se knacija absolute? Dhe me thonë knacin kulminacion, ku s'ka masajna mu nënte lodhjas, bërzijas, brengjesas, ta prish kërkon as lodhë, sheqas, s'ka, e po s'ka diçka t'il në këtë dynja. Ja, nuk ka diçka t'il. Dhe merë punën më të mirën që ka e bëndë, që ta ka në më shumë ti. Në të ka lodhë e ka mund. E krejtë jenë kushtë nërmale, e dhlemu në kushtë e jo nërmale, kur Allah që në smundje, që në vërfërije, që në skamje, që në probleme të dynjas, të një pas një shme. Pra këtë dynja koka interesant. Zbahet me pas knatësi absolute, fun. Për ata, një dit i hënushëm, dhe të redit i gëzushëm, një dit i pëshushëm, dhe të redit i lodhur, një dit i disponuar, dhe të redit i pat disponuar, haj, qashtu, kalen këtë dynja, her i smute, her shnashe, her me gale, her pa gale, her ashtu, dhe kalen, por mënyrë maksimale, mënyrë absolute nuk mundesh me shpëtu prej të lashe, prej brengat mërzive të dynjas. Sepse diçka t'il ka vetëm në gjenet. Diçka t'il ka vetëm gjenet. Pra Allah Azogje, në përmet saj përdojme atë rëgun i veçart, o ju njerës. Sikur se përdojme në thonë, dhe zëtën, ajo është edhe mesaj. Se nuk keni arë këtë dynja veç më knaqe me hongare me pi, sepse dhe nëse me ndoni diçka t'il, nuk keni me mund me arrit. Dhe nëse me ndoni diçka t'il, nuk keni me mund me arrit. Bëllë më në është Evropian që jemi një që të sëtë, mi plecu vjetë të në knacit e dënjas. Apo? Të në knacit e dënjas. Marës dënë pas kur far lidhje, kur far ngarkese, as me nana, as me baba, as me burra, as me grua, as me... Me kërkon këtë me pas drejta absolute, se cili për vetën e vetë. Dhe mi adhon të drejtat maksimum i qëri e pëshet e veta, qëka t'ja li pëshpirë t'i këtë dënja me ba, e me hongër me qëri e pëshet e tjera, tjera. Por me gjithate, nuk munden, për atë arsye i shefsen në brendësin e vetë, në shpirtin e vetë, jenë zift, thujnë Arab, të përdo një shpiri, zift edhe të ne përdorëm. Dhe me thalë, ka tërën i zi, prajnë edhe ma ketë se na miliona herë.
A nëse ne me shatin dore, me pun dore, të lodhën nga pake, në për gjamija, që gjithë shumë, që me falem sabahun e ftoftë në zete, rrim, agjerojnë pa hangër tonë ditën, që aty nëse rrëk trunë, se njeri ju ka mëndësi me dëshirë të pas të mirat zotit, bëllmenajt pa hangër, truni ty në se rrëk, se ka patohen. Dhe ata nëmëroj neve, se ne për dënojmë vetë vetën tonë. Por kështë në mbërëndësi në shpirtin tonë, a matë knaqër jemi ne apo janë ata. Të cilët në sy, ku të këqëta për televizionë dhe në për reklamat ndryshme, ta mërmendje se matë lumë tërse ata në dënjatë në ka. Por kështëri a shpirtin e tyre, edhe nalë dhe besedam me ta, dhe kështëri a fundin e tyre që shëvjen, e shef, se përfëndan një numër i madhe tyre në varje. Në vetë vrasje përfundon i numëri madhë tyre në për atje në për shtëpijat ku jesin pa me këtë ranohen qmenden dhe përfundon numëri madhë tyre në për smundjet më dha që afqen Allahu Azza wa Jall dhe sene sene dhe gjëra gjëra tjera plët sepse thjesht Allahu ka than vëmen sora taha vëmen arada anë dhikri fe inne lehu me ishëtën danka vë nahshuruhu jome lë kiamet i ama kala rabbi li me hasherteni ama vë kad kuntu besira kale ke dhalike tetke ajatuna fe nësitëha vë ke dhalike li jome tunsa ata të cilet e refuzojnë për buzin fjallën Allahut e hudhin mas shpine Për ta për thëtë Allahu në këtë dënja, për në heret nuk diskutohet, por në këtë dënja kam ba me jetu ata një jetë ngusht, presjant, mranë shumë psikik dhe shpirtëror. Dhe këshyre ta që të fjallë të Allahot, që është delë reale se në shekullë 21, ku ata i kanë dhonë maksimum të drejt vetës edhe kanë punuar maksimum për me qenë të knaqën kulminacion. Po bash që të kohë i gjonë mas ngushtë që jetojnë në shpirt. Fjallë Allahot hak, këta Allahot ka thonë mëti. Ajë cilë rëfëzan fjallën e Allahot, fejnë lehu me ishët e mdanka, ajë ka një jetë ngushtë në shpirt. Ajë së është i qetë, ajë nuk është i qetë. Së shtëqit ose kam ja qua Allahu në smundje të shqeqerit dhe krejta të mira që i ka la ilahe illallah të mira sa të dush vesh në smundje të shqeqerit që në Allahu asë mësi nuk më nishe letë plas të lakmu këto zgozëm i shti imre që i bëzot të gjë në këtë dynja që i bënë Allahu po pra që fare për balë kësajna muslimani i cili e ka kuptu vetë vetën nga ka ardhë dhe ka kuptu vetë vetën dhe pse ka arën këtë botë. Dhe ka kuptu se njeri në këtë dynja në njërë absolute së mundet me qeni knaqë. Vëllaj së mundet. Ndash ha, ndash pe, ndash flej, ndash përnë, ndash përshë. Qëka të dushbënu? Pa u lëllë, pa u mërzit, pa sërgullime ka njëherë, jësë dispënim, zbat e pun, zbat e pun. I martun, i pa martun, e në pun, e në pëzjan, e pun, e pa pun. Tjetë që është jetë njeri ju, i pasër i varëfor, zbahet në ryshe jeta, vetëm me zbatica dhe batica me lëllë me mëndime, prokopime, brengatel, e të tjera. Zoti ka refuzua x në ryshe me kanë këtë dynja. E muslimani pra kupton qëllimin e vet pse ka ardhur në këtë dynjë. Kur e kupton qëllimin e vet pse ka ardhur në këtë dynjë, atëherë kthyr veten dhe jap një adresë, një mesazh vetes se o ti njeri, ti je vetë njeri. Dhe nuk je me laçi Allahut. Por nuk je edhe hyvan, kush vjen me të mshush kalom. E me lut me ty, herë me të lidh, herë me të zgjidh. Ti je njeri. Më dim, ja gjet vendin veti ku e ki. Dhe me pënu pastaj për që të rallë që ta ka dhonë Allah të në këtë dynja. Sa Allah të ka dhonë rallë të madhë. Rallë të madhë ka dhonë Allah. Të ka bonjeri krejt këtë dynja, këtë tokë për ty e ka falë. Dhe krejt e shërbimin të ndë, ty të shërben krejt. Pra të arsia Allah zogje thët, hua ledhi gjale le kumul arda dhe lullen. Fem shufi menaki biha, wa kullu min rëzqi, wa i lejhin në shurë. Allahu është ai i cili për ju e ka krijuar tokën dhe ka bërë të nënçmuar. Ka dhe më thonë këtë nënçmuar. Të nënçmuar, të nënçtruar, më falit nënçmuar, po të nënçtruar. Të nënçtruhet toka, e që të farën nuk ka qare pa bi. Ska qare pa bi, e punën ska qare pa dëdham. Dhe të mira që i kanë bjellë Allahu në tokë, s'kanë qare pa dalë dhe me hyën shërbim të anën. Sikur se kjo, sikur se kjo, sikur se kjo, sikur se kjo, sikur se kjo këtoë, kërët të kanë dalë pe i tokës. Fem shufi menaki biha, esna për rrugë, esna për tokë, esni,
O kullu me rëzke dhe hani prej sajna. Dhe hani dhe shfrëzën e token. Shfrëzën e, ko fjallat tokë është me grune me kalama që me bereqet. Po shfrëzën e të mira të Allah që ka dha zotin tokë juve. Shfrëzën e këtë të mira, për të mirën e juve dhe të njërzimit. Por në fund për të Allah, në fund të ajetë të duaj lejhi në shur dhe të ajkë një murin gjallë. E qa ka të bëjke të shfundi ajetë, të ajkë një murin gjallë, këni më bashku në realitet, këni murin gjallë, këni më të bu para zotit. Çka ka të bëj ajo me këtë se hani dhe pini dhe shfrëzani të mira të Allahut në tokë, se toka kriju për juve dhe s'ka çare pa të ngut toka. Nuk ka çare, musliman dhe jo musliman. Ja të më kuptu se të sada që përnesh këtë dynja, mëse harra se funi është atje, të Allah kime dalë. E mëse e funi të Allah kime dalë, kime të bu ha halal. Dhe puna me men, dhe jo pa men. Dhe dje se këtë dynja të me jetu me men, në punu me men, me men me punë. Kja jetë kuranor, merët edhe si argument, mas jena të kja jetë kuranor, merët edhe si argument për juve, edhe për të tjerët, të cilët kanë dona për dynjana, për gërbet. A kanë halal e se kanë. A jetë kuranor, pa dhe tokë, ashtë të zotit, për juve ka krijuar Allahu. Hesni ju punani, shfrëzanit mirat Allahut në tokë, edhe ke venë tokë Allahut. Ka orë me shërëzut mirë atë Allahut këtë vend dhe ke pasë rëskë, ata dhe këmë bashku dhe tjera, atë jenë fundë dënjas, të tërë vend dhe këtë botë në kështu më radhë. Halal e ka njerëzit me shku. Por e ka njerëzit me shku halal kër e këshyri në funën a jetet atje. U e lehi në shurë të Allah këni më të bu, këni më rinjallë, këni më bashku. Ha. Pra ku që ka ishë zotin, mësme, dhe se ke lanë të shpija. Se nuk ashtë Allah në sigur se të më shrikt. Hasha, më shrikt pagant kone, pejgamberit alayhi salam, ma herët. I kam pas zotrat prej drojve, prej hurmeve, prej gurve, të gdhendun. Qa qmet e njerit. Edhe herë mërë zotin me veti me qëllu për shdo rast, po për ndeve të e, lidhë ndeve edhe mërë me veti. I vogëlaj e mërë me veti zotin, po. Po herë e lem të shpija. Edhe shka në thëtë, që qa, one pa marrull pa shkaj, e të mësë mërzit, në këthihna, në zvanohna. Po. Që besimi ty në metë ty në, që shtu kanë bëha ta? Dili dhe ma shumë se kaq, e kanë marrë nga njëherë me veti, pa kanë marrë pi hurme, se kanë pas zotra pi hurme, kanë pasë, se pi brume që e banë, se darda lecë. Dhe kur e nëntu e thët njani pi ty në, kur e mëntu e thët e mërë shahë hëngësha, kur e shanë zërë ju lëtë shahë. Ju lutë qa, po kërë më rëke unë të qëmë ka për mërehe, se që për para ki hurme në për dërëuni, ka për he. E hangësha dorën, të hangësha synin, të ne hangësha veshin, edhe kështu me radhë, po pra. Që me të tynë? Të tjerë nga njëherë lojë zotë, më ranë në mekin, shtëpia të veta, për medinin ku kanë qenë, ata shkojnë vetë, edhe kur të kthehen, drejtë e zotë, jetë gruja të fëmija. Të zotë atë mi kalë zotë që në erdha, faleminderit që më ruve udhës, erdha është në shemirë, shumë faleminderit. I bjenë si është dhe pak një herë, edhe shkën të gruja të fëmija. Dini Allahut është, dini zotit Allah është me neve. Një numër i madhë i vëllezërve tanë, djemve tonë, bijave tona. Unë ka një herë mendoj që ashtu, Allahu le mishalla se ko mirë. Vlasë për shqiptarët e tonë. Kur të vim pe i tokave shqiptarët jenë këtë vend dhe të marrën dirë në rrugën e gërbetit, që quajmë ne atje, tamën sigur se më shrikt, me lanë zotin atje në Kosovë, e ka thua se nuk ka zotë. La haula wa la kuwata illa billah. Por pjesën e fundit ta jetë të volehi në shur dhe të Allah këni më rinjallë, më bashku, këni më të bu, nuk e kanë parasysh. Por e kanë pjesën tjetër se shka dhe hapit mira të Allah ku do të qoftë. Por në Evropë nuk ka nevoj me qenë musliman, banë edhe mës me qenë musliman. Sepse jetu jetu të jo musliman. Qaj shejtan që kanë kohët pejgamberit gjallë, që të janë hale. Hale në që të të malkuar. Që të metode përdojrën edhe sëtë. Dhe në këtë që di, pse njerëzit në atë kohë këtë pejgamber kanë adhuruar bustet, idolet, lapidart, pa edhe sëtë, se mund thëtë dikush njeri ju ka qeni pa vetëdijshëm në atë kohë, e mire sëtë njeri në këtë kohë, Japonia është, ku është Japonia, ku është bota, ku është Evropa, përmi 90% një që asë njerëzit që adhuruar një dhujt idolet. Dhe Lindja e largët pjesa dërmu se tyre në qashto. Prej indije për pjetë në tonë renë, kakine, dherë një panë. Qa si njëzë që ka qenë këtë pejgamberit? Nëjse, ata në që farë. E gjojnë atohen. Pro këthejemi të këne muslimant. Pro muslimani, e ka për obligim, me këta sy që ka dhonë Allahu dhe shë, dhe me këta vesh, dhe që njën me ta,
edhe me këto menë që legjikon me to, më ndalë me kujtu se ka irdha une. Këto ishtë më të bëllaf, për pyjtje kështë. Ka irdha. Edhe pse ka mardhur. Edhe qka da të bëhat me mu. Po shtë më rëndësi, shtë këto pyjtje më bo muslimaneve të vetës. Shdo njeri, që ka menë, po me të shnosh e ka muslimane. Wallahi ka muslimane. Se muslimane shë hakin. Muslimane ka nuri dhe dritë që ka në zemër me te ishe gjërat, që është nuk i shofin tjertë. Me këtë nuri dhe dritë që Allah e ka mbjellë në zemër, të tjertë nuk i shofin. E muslimane i shef. Pra tërësia është ma i meqmi. Muslimane. Që nuk o njëri i meqmi vetëm aj që dinë dy e dy sa bojnë, katra. Ja. Po i meqmi është aj që njef vetë vetën e vetë. E vetë vetën e vetësën e një njëri pe njef Allahon, i cili ka kriju dhe ka prunë këtë dynja. Pse na prunë neve Allah në këtë dynja? Pra veç më lodhë, shumë pak më herët më mundu, dhe thjesht mund të apë e pyjtë e ndikush, pre juve që kënejt më shumë gërbet, 30 vjetë. Në ashtë ta ka thonë Allah i bëni 50 vjetë gërbet, nëse Allah vë hasgat jetën, insha Allah. Dhe në fëtë dhe të zotë jem, unë me të mi se këna që kërëm, e në gërbet gjithë, në vujtje, asë me gru, asë me thmi, asë me vatan, asë me shëqëri, pra asë me dynja, asë me pare, bëllja, se pëse të mërë shihan, që ti mërshem bilim pas, hele tjera i hargjan. E tërë zotë jam une, qka bona për 70 vjetë këtë dunja? Qka bona për 60 vjetë, për 80 vjetë? Qka bona unë i shkreti këtë dunja? Qka bona? Për pas maltretim, e vujtje, e mundim, e torturim, e të tjera, qka bona? Qka bona? Bona se këtë ditë e kënjohet vetën që jera bi zotit. Elhamdulillah. E këtë ditë si e kulli Allahut. Dhe je përgjec për që të përgjecish të ka besuar Allah o zogjel në që të planet për më njoftë zotin tënd dhe më madhru zotin tënd dhe me që fjallën e zotit tënd në vend e për që ke hëngër e ke pi e për që e lodh nga pak aty ke bo për dunja sepse ligjë Allahot është këtë dunja me hëngër e me pi është ligjë Allahot edhe është sevap. Ju tonë keni sevap të madhë, me hemër të zotit, nëse nuk keni qatë grupin e pardë, inshallah se një për ty nuk dëshoj. Shme lepë. Ajë cili del për me shqyë e rëpëteve të familjes, për më smilon me hjek familja, ajë është fi se bili la, është fi se bili la, është në rukët Allahu taj person, që shumë thani vla prom, në zëtë rëbët i të pritë të shpia, e ty shënë me menu me blekjerën kër ardhën fillim atëherë është ti se bilila me hëmër për i durve tua muslimant me hëmër për i durve tua familja jote ajo është gjihadë ajo është sevap i madhë të Allahu sa kanë hëmër ata rëp i durve tua ty të ka shru sevap i madhë të Zotë i Gjeleshanu pra dhe me thonë elhamdulillah që ma ka mundësua Allahu dhe prej meje me hëmër e me pije 20 rëbë, 30 rëbë, 30 vjetë pa dënë të mendonë se punë vogël është ajo të Zotë. Aje punë e madhe shumë dhe për të shpërblejë shumë yeah. Për të shpërblejë shumë të Allahu. Pra mbetet kja anët dynjas e në anën tjetër dinin e Allahut mës me harru me bëbashk dinin me dynja Allahu juve këtu dinin a ka dhanë edhe neve tjena ka dhanë elhamdulillah knina her që ka dejti kush për neve une atje asin nuk di që une. Nuk është kusht njerëz në pasi me tu me hangur pi gjithmon njejt dhe të ton njejt. Nuk është kusht. Elhamdulillah në ka dhona dhe Allahu neve atje. Ska ven manku, elhamdulillah prej Allahut. Në ka dhona Allahu ma shumë se sa që meritojna. Në ka dhona Allahu të tanat, elhamdulillah. Po ka dhona Zote dhe juve të tanat. Dhe ka dhona muslimanve, elhamdulillah prej Allahut. Dikur ma pak e dikur ma shumë, naturisim bas veprave dhe ameleve tyre që i kanë ba dhe i bojnë. Po neve në interesëm këtë spodina me shku më larga të bota islamet e tjertë, së është me silin veta jo. Allahu Azza wa Jall, wa ka dhonë këtë dynja. Allahu këtë dynja vlasni jepë muslimanit dhe jo muslimanit. Ta shërë këtu njëria bëni pytje vetë vetës. Ma dha zotit dyjan, pa më dojka Allahu, ka pajtu Allahu me mu është të knaqë mu që ma ka dha dyjan, apo kër jepë dikujnë e zotit dynjan, me lakmuna se ka dhona ti në Allahut dyjan dhe me thona i për dënë zote ata ja nuk ka kushtja ja. As njëher
Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thon, Allahu jap dy jam, atina që e dën dhe atina që nuk e dën. E kanë se dën Allahu, qafirin se dën. Ata që e dën dhe ata që nuk e dën jap dy jam, barabar. Jap si mbas punës, si mbas mundet që e bën. Për atë arsye shefta që farë, këtë këtë Evropë që ka dhënë Allahu dy jam. Sepse Allahu ka garantuar se dy jam jap atij që e dën. Dhe ati që nuk e dën, për thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, ndërsa dinin, për thot nuk jepe vetëm atina që e dën. Pra, kur ta ka dha dinin Allahu, apo kur të shesh një vla që është fetari fort, ja ka dhën Allahu dinin, thuj, lëmja i për vetë, inshallah është për atyne që Allah ka dasht. Se ka dhën Allahu dinin, ndërsa musilak më kër e ka dhën Allahu dyan, me thonë se Allahu e ka dasht, dy, që ka ja ka dhën dyan. Jo. Ligjet Allahut ndryshojnë për ligjeve tona. Ja, ti me mujtë ati që nuk e dënë nuk e pasunihe që da që ta që ka ja merë. Se nuk e dënë. Ata që asë e dënë, me mujtë edhe atë pasunihe që ka ja merë. E tani ja jepë këti që e dënë. Kjo është ligjë njerit. Të Allahut ndryshojnë ligjet. Pse të ndryshojnë ligjet? Sepse të këne njerëzit, dënjaja ka peshtë madhe. Ka peshtë madhe. Ne me mujtë, një gotë ujë, zullëm qarës jepë me pi. Po, për shambullin kësë u atje, me mujtë, me komën avet zotë, neve thujna, krejt, shkjetë e Serbisa, zotë, jonë mila me dekë uni, krejt me dekë uni. Edhe na, me patu dekata uni, me në bojë zemrat qikaqë. Me në vetë neve Allahu. Po, krejt, votë, a dalëm 100% o zëtë, shkatrej, bënë rafsh me tokë, sa bohim ose i rësnja, ose jara, beqena e vulkana, fatësia, të jedinë Allah të farë dënime qënë, kërësërë mësë në e letë gjallë me tokë. Se po hajnë pëjtë mirave tua, një me pëjtë mirave ty, të Allahët hajnë ata. Po ligjet Allahët nuk jenë si ligjet tona. Pse? Sepse ne, njerëzit të këne, dënjaja ka pesh. E të Allahët dënjaja nuk ka pesh. Ska kimet dënjaja, ma thjesht me thonë. Ska vlef dënjaja. Për të arsye pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, wallahi, me pas që dënjaja ka kimet, ka pesh, ka vlef të zoti, nuk do t'i kishtë dhanë as një qafiri, as një t'pine uj, një gërqam uj, s'ja kishtë dhanë me pi. Me pas që dënjaja ka kimet e Allahu, po s'ka kimet, s'ka në hadithet e pejgamberi alayhi salatu wassalam, dënjaja me kanë që peshtë Allah sa një krah i miskojës. Krah i miskojës a mateta? Së matet heqaj, s'ka peshtë. Pra, a sa një krah i miskojës, dënjaja nuk ka peshtë Allah. E na lutash dhe këqëre, ti thijesh dhe një kënd tjetër, thuj, ja, rabbi, o zoti jo, që këtë dënja krejt, me këtë të mira të shumë, të lej lejshme, o, sa e mira këtë dënja, la, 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 la. Këtë dënja ka të mira, për neve si njerëz, të mira të shumëta. Krejt që këtë dënja me shtë të mira që koka, nuk pas ka farë peshet Allahu, s'pas ka farë peshet Allahu. Kështë për pejgamberi alayhi salatu wassalam. Për ballë kësajna, na më tranu me në lanë metë për ta, më prish me zotin tonë për dënja, më prish me babën e menanën tonë për dënja, më prish me familjen tonë për dënja, më prish edhe shëndetin tonë për dënja, më prish edhe metë tona për këtë dënja. Aja vlen? Kurse Allahu pa thot këtë dënja, pejgamberi për Allahun s'ka pesh fare. Nuk ka pesh. Pra ma si nuk ka pesh, mëse këqyrë që atë kënë se dja vlenë, më që mendë për të dhe më prish me Zotin e me rëpt Allahut, edhe vetë vetën me prish për këtë dënja, që shplat njerëz e shef që për i prish e trupi, s'nalef, se i tërpijaf, që në nali shkri, që në lenë. Edhe thëtë mje ki mësë përnë shumë, me thëjnë akrabaja, tafërmit e, mësë jetë të rënu vetën e myte, ma pak bre, ma pak, smonet, deri në momentin e funit, sa ti punon edhe një gishtë e një damar, aj e të punu deri sa të shtrehet për tokët, bëhet për spital. Apo të bëhet i paftë për punë, e të dyjanë shumë. Natyrisht ne nuk kemi arë këtë dynja për mësë me marë këtë dynja. Dhe nuk kemi një këtu për mi thonë jo mësë punani. Nuk do të këtë kuptohëm e ashtu. Zotë i mësë edhe ashtë. Ja, me punu thash ajeti kuranore kena farzë. Me punu e kena farzë. Por funda e jetë të thëtë, kujtone se ata Allah këni vëdal. Pra kuptoa qëllimin pëse ka orë këtë dënja. Dhe kuptoa ata se lodhje tua, mundë tua, sakrifica tua që ke këtë dënja, janë normale. Dhe më lidhme ata që thanë taj qafiri, që jetën atje ngusht,
shtrëngushëm shpirtin e ti në vëmën ara dan dhe kri fejnë e lehumejshet e ndanka e ka një ngushtim shpirtin e vetë për balë kësajna muslimani mund tjetëj ma shtirë se qafiri po shumë herë Allah s'prevan ma shumë në smundje s'prevan në dynja në jetin e ti në familje tina por ashti njët në shpirtin e ti me qafirin atje Allah ka thonë fela jë dhullu ala e shka as humb as nuk ashti mirë ومن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى اي تسلي پسن و اردرن تم و دزيمت الله رتسيتن e زوتت و دزيم بكفالشت ميك ميك و تاپت رتسيتن تاپ پر مشكو دزيمن سپital چا تو دزيم چه پسن تت ميكوت پرا دزيمن الله چه پسن تو فjala قرآن dhe سنتت چه پسن نوك كم همب dhe سكي me qeni mir سكي me ra پشمن se je i gjall kët dynja ja E kime qeni qetë në shpijët këtë dunja. Pa marrë se shtetë në Zvicër, e të në Amerikan, në Kanada, në Arabia, në Kosovë, në Macedonia, në fund dunja, në Kina, në Japonia. Pa marrë se shku jetën. Sepse je i Allahut, je në tokët Allahut, dhe je rabi Allahut, dhe je duke adhuru Allahut në Zëvëgjel. Dhe ndjen vetës si e muslimon, dhe përshërben Allahut në Zëvëgjel. I shërben Allahut. Jemi ndin të Allahut në rukët Allahut. Pra, pska kemi ardhur? Pse kemi ardhur? Dhe ku do qkojmë? E kje ku dhe qkojmë nuk në lëshën një vënizë dhe të ka terror të menu. Sepse jetë apëkallën e musliman. Dytë pëshkojnë, vitet pëshkojnë dhe kuha pëshko krejtë. Mi tha një që a ke një arë para 30 vjetë, që saj një arë dhe zvisër, thu, më ka mësë me majtë në menë, thu, një du 3 vjetë. Një 3-4 vjetë. Edhe në thamë si kur jo. Kam kaluar me dinë 15 vjetë. Po, ato jenë 15 mëj më hëj, po se dhja me thonë 15 dita 15 mëj. Kaq, mduket sigur se ju që shkonin haqërën 2-3 avë dit, sën që këmënajt 15 vjetë, mduket s'kem dalim, njejt për mduket. Sepse dhe për mu kanë kaluar ato, edhe për ty kanë kaluar ato. Fun, që kem vjel prej tyne, që kem përfitu prej tyne, që ato kanë mitë? Koha ka kaluar? La ilaha illallah që është të nga kale jeta krejt dhe jeta se përhanë Allah Zotë e ka bo ligj ndash i qënësh, ndash i smur ndash i pasër, ndash i varpër ndash në vend lindje, ndash mërgim ditë kalojnë dhe ditë kohat hanë, ngëltit që ka thonë Hasan Basri Allah e më shëroft o ti njeri dije se ti je një objekt apo një kryes Allahot i përbër prej kalablak ditve sa dit kalen një pjesë e jetës tande sa dit kalojnë që nesët jenë ma djetër se që jena ka ndje dhe nesër jena ma djetër sa që jena sët jena ma nga deke për nësë të katëruar dhe ma nga tahiretit edhe tash më të matë tash dhe djetë kush e gjallë e sa kalojnë dhe shkojmë të vdekja dhe jenë bëjt e dekes edhe tash një 100 vjetë, dhe kush gjallë për njeve këto, asje nuk e gjallë. Asje se gjallë tash një 100 vjetë. Kusha gjallë mas një 100 vjetë për njeve. La ilaha illallah. Dhe asje s'kime qenë për e 100 vjetë të gjallë. Ata kanë shku. Asje kime njoftur. Pas ata njeve, njeve nuk në njofë, tash asë nuk e dim për njeve. Pas një nuk e dim ata që dhe dim mas a njeve, mas njeve 100 vjetë. Por jemi pjesë e kësaj dënjajin këtë gjenerat në ka pru Allahu. Vashdim, halk, pi halkave zëngjiri gjatë gjeneratave të një pas njëshme, derin kiamet. Por Allahu ka desht. Dhe jemi në qitë kohë falë Allahut, edhe një poshtë atje, për dhe ju këtu, se prap jena bashkë një vend. Jemi në qitë kohë ku muna me përnu për din të Allahut shumë. Jemi në qitë kohë ku nuk jena më para 15-23 viteve. Ku tutet muslimani me fol hakun e Zvicër, se kur qëkëndë në Kosovë ka për një lidhë në aeroport. Nuk tutu mo. Dhe folim hakin ku do që t'jem. Dhe kjo është dhënti e madhe Allahot. Jemi këtë kohë ku islami ka fillu, elhamdulillah, rishtë azimurin gjallë. A i gjallë ka qenë, po me leviz ma shumë. Se ka pashku të pëshu, të rrit. Jemi qëtë kohë. Dhe Allahot në kanë dëruë. Që nga ka bo neve në kitë ku. Dhe mësë harrane, si kur thash pak më herët sahabë të pegamerit atje, që një të shumë shpresu me këllin që atë ku. Pegamerit a.s. ka thonë se vjen një ku,
kur një prej gjematit pej muslimanve e ka sevapën e 50 sahabëve. Dikush pe tine ka një Resulullah, prej sahabët që jenë anë e sëtë, thëtë po prej sahabët që jenë ju, sëtë. Sepse ju për mshini mu për shini Korani ka pëzbreti freskët, për shini mrekullit për dit ka pëdalin, është i pejgamberi dore në ujnë, të psia lehi salatu e selam, dhe gishtat e tina të bekuar qesin ujë, edhe pin 3-4 ushtar, e pin devet, e mush, e pin kualt, e mush e nend, edhe nuk shterë të ujë. Ata shohin mrekulli për dit mrekulli shohin. Për dit Allah të shohin mrekulli, ato që pa zemrën guri se zbohet pa besu, ndërsa thot ata që avin vën atje, ata nuk më kanë pa mu, asë kanë përjetu Koranin, ne kem pa pejgamberin, asë një, e kem përjetu Koranin, asë i për kem besu. Pas ta jetojnë fitnet më dha, sprovat më dha, për të arsye se vap është ma i madhë dhe ma i madhë se sa shumë të tjerë që kanë qenë para neve. Pra është ndërë për Allahot, që një jemi sot këtë kohë, dhe jemi këtë vend. Dhe falë Allahot azza wa xhel. Dhe përkthejmë tash ma konkret pa këtu në Zvicër, këtë vend dhe përgjithësi këtë shtetë. Falë Allahot xheleshanuhu, i cili ju ka pru juve këtu. Dhe o ka shti mendjen me menu për din, e jo me qenë për atyre që thashë se kurse më shrikt në pjesë e madhe shqiptarve, i lojnë Allahot azza wa xhel e që Allahot nuk i lenë. Po këta mënojnë që pëllojnë Allahot në Kosovën, në të vend atje dhe shkonë Evropë që ka dush, e ju e nuk ka bëzë zoti prej tyre. Sa ta kanë punë te për keq. Ata me bëmë në zonë vdekja, la ilahe illallah, Muhammed Rasulullah. Që e thënë Allahot azzullë? E ju Allahot, alhamdulillah, ka ndryqu zemrat me iman. Dhe o ka bëhë në këtë vend, ku a ka dhënë zoti dyjan, me marrë dhe ahiretin. Dhe me pënu për ahiret. Dhe qëfar dhëratët ma dhe ka dhënë zoti juve? La ilahe illallah. Këtë vend, ku ndoshta prej se o kriju këtë tokë e zotit. E Allahu alem sa mija e mija vite ka këtë tokë. Allahot, këtu nuk është boj badet. Nuk është njësu Allahu nja. Allahu alem. E ju se të falni namaz. E thërni e zanën. Në që dhe me thamë thjerë e zanën? Qëfar dhe me thani në islam të madhe ka më thjerë e zanën? La ilahe illallah. Më thjerë razoni, Allahu Akbar, Allah është më i madhi. Është më i madhi dhe s'ka më i madhi se Allahu. Ashhadu la ilaha illa Allah. S'ka zot tjetër për pas Allahut. Qërë dhe me thani ka të madhe ajo? Me qitë krysesh dhe këtë vende, edhe jo tinza dhe më sheft, po me leje, ashiqare, hap tazi, me madhru Allahun, me përmen Allahun, me njësu Allahun, dhe që ardhëratët madhe kështë kje pej Allahut. Të zotë o ka mundësu. Për atë arsye dhe të pënu shumë për këtë din ju musliman. Me falëndru Allahun shumë. Me falë gjëmanë muslimani. Me së me ikë gjëmaja me vlazni, me hojë, me miqë, me dashamirë. Me falë namazin. Me së me harru ahiretin. Të e kuptu qëllim se ka në këtë dynja. Por natyrisht atë dynjan veç karo është të punu për te. Nimet i madhë. Nimet ma i madhë, i Allah, që ka dënë ti? Gjenet ka kohë prit. Herët është edhe pak më shku në gjenet. Shkohet njerë në gjenet. Njëherë këtë dynja, bëne punë për gjenet. E vjen kohë me emrin Allahot për gjenet. Pra alhamdulillah për Allahot të zëvogjel, që Allahot ju ka bashku në këtë vend. Dhe ka mundësu Allahot zëvogjel me qenë për atyre që liftojnë nefësin e vetë. E liftojnë. Edhe japin për din të Allahot. E blejnë. E japin për qira. E kontribuin për fjallin, për madhru fjallin Allahot të zëvgjët. Sepse mësë me kontribuju, këto zani nuk thjerët. Dhe ku nuk thjerët të zani, së përmenet Allahot, tani një gjunahqarë. Tani një mëkatarë. Sepse muslimane ka bërqë e vlazni. Parimisht, ku që ka një dynja, muslimane ka bërqë, mënumja bo vetin i vend, ndash që e faltore, ndash gjamin, ndash mesgjed, që e si dush, ku bëhet me mis, me vlëzër, me këshi, dhe madhërojnë Allahun azza wa xhel. Farz e ka muslimonit. Farz e ka muslimonit. Tash, a shpia ma, dhe a shpia vogel, a shtë faltora, o gjamia, me menare, për në këta të qëjnë pesh. Kërëson një vend ku të buhen muslimonit, më smushë më të buhe për shdo dit, që kena halal me falë namazi ku do qoftë, më të buhe një herë njaft, me madhru Allahun, me njof dinin, më informu me islam, me ushqy shpirtin me ki din, me në përkujtu e ahiretin, me në përkujtu e kiametin, me në përkujtu gjenetin, me në përkujtu gjehnamin,
Atë ditë gatë 50,000 vjetë që kam e dalë para Allahot. E vogël është ajo ditë. E shkurt është ajo ditë 50,000 vjetë. Nësë përmune e bëjë sabër këtë dinja 50 vjetë e 60. E që i bëjmë sabër 50,000 vjetë para Allahot të qëndru. Të bare kjo të ala. Pra alhamdulla për Zotit që Allah Azze o Gjellu ka dhëzu. E shala dhe këzën e këtë gjami. Dhe jemi të knaqën shumë vë Allah i Zotit din. Që Allah o ka mbush uve këtë zemra me iman. Dhe alhamdulla për Allahot Azze o Gjellu. Allahot din dhe nuk e kam për me lafdru as vetën as juve. Ka që ka i nuk ka të bim e me gjlis. Që bje fjale dhe shka për davet. E që nuk e përmenën e gjamiat, e me gjliset, e faltoret, e hoxëllart, e gjematit e Zvicrës. Elhamdulillah për Allahu të bareke o ta'ala. Sepse që shpëndegjojnë e për juve e për hoxëllaru kolegëve të mi para 20-30 viteve. Asë një gjami, la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah. Pata që kanë degë që atë ku, e kanë zonë deka. La ilahe illallah. Ka marë me punu, pua, me punu, si shumë shrikt. Zotë li në Kosovë me punu, ha. Me punu, veç me punu. E dinin islam ku e lente. Përbol, asajna, sa dhe elhamdulla, me 10, 5, 6, 7, gjamia faltore, ku të buhe mëslimen ka 200, 300, 400, 500, ma pak e ma shumë, kërësore është duke heca jo. Dhe ka njerës që interesohen. E ta dini se dinarin, frangen, eurën, që e që shdush, ma të mirin, wallahi, ma të bërqeqmin, e kini që ata që është në për shtu vende. Për më buhe se bep, me të buhe mëslimenit. Me të buhe djemë të ri, treja dhe trit. Me bëhë aktivitetin të shmja hëshu njerëzve dine në vla. Imaginu ata cilët jenë bëhë sebep. Nalli, bëne me men, paramendo, paragjiko, logarete, që është dushtuj. Ata të cilët jenë bëhë sebep. Sefte, që të ben, që të përsham, që të qytetin e ju. Edhe kanë thonë o vlazni. Pse mësë me bëhë në sebep 5-6.000 shqiptara, sëmë dhe gjimë që në këto 7.000. Mësë me bëhë në vend ku vinë mëslimën të adhërojnë Allahën, asë zëvë gjelë. Dhe kanë i hojtë në gjuhën e veqë asë pegën dinin Allahot. Dhe hajtë jepën ka pak pare, e lype e ti, lype e tina, lype e tina, andoshtë a vetë ka ndonë mas pakti, po janë bëjë sebep. Tash, bëne me mend, para me ndo, krejtë sa sesh dhe binë që të njerëzit, sa të qëndrën që kjo, aty në shkojnë se vapet. Andoshtë a nuk kanë derë ku me ditë sa mund, po rezultati është shumë i madhë. Se vapë është shumë i madhë, sepse e bëjë sebep, muslimant me adhuru Allahu, me qitë krytë sesh dhe, me krytë farzën Allahut, edhe ma shumë më drejtu. Më dhëzu, më arë muslimën të ri, e më mush gjamia. Qa të vynë ty me të adhët dënjan? Ti ki punë më mirë, sëse me të adhët dëjan krejt. Zy kur gjybe dëja me të adhët, qka i bën njeri. Veqa bëhet të lashe. Të lashe bëhet, me në adhët dëjan, pasha zot, të lashe bëhet. Qka në vynë? Të lashe bëhet, runa zot. E në hënë Allah dinin dhe mundësin me punu për din. E punon e muslimën e mos ngorani. Punoni, për këtë din të Allahut, organizani me tubimet ndryshme, me mënyrat ndryshme, që shme thjerë rinin, me frun din të Allahut, se të shkretit nuk e din hakon. Nuk e din, se ata me ka me di që e dim na, që shë e dim, dhe me ka me ndije ta këtë knatësi që për ndijem na shpirtit të paranive e vinë gjamia. Po nuk e din shkretit, ta me ndojnë se na, ose na ka rogë në problemi madhë, ose kemë pare bëllë tevrë me qitë pështë të sirë ku qemi qemi gjami, ose ku dijur që me ndojnë ata. A nuk e din se ne na knaqë shpirti dhe kohën më të mirë që e kalojna e kalojmë xhami pasha Zotin. Kohën më të mirë muslimani e kalon në shtëpinë Allahut azza wa jalla. Për atë arsye zotë ka një hadith dhe po duam të përfundojmë këtë pejgamberit alay salatu wa salam se sabatun yudhilluhum Allahu yawm dhill yawm la dhill fi tahta dhilli yawm la dhill la dhillu. Shtat person Allahun ditën e gjykimit i futën në hijen e vet atë ditë ku nuk ka hije vetëm hija Allah dhe një prej tyre u rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid dhe një njeri që zemra e tij është e lidhur me xhamia. Ah, i knaqet. Atë i knaqet shpirti në xhami. Kur shkon në xhami ai knaqet shpirti. E harran të lashët dënjas, e harran që ka bërtit gruja që ka tranu të shpijet që ka shashtris, e harran lodhët e në pun, e harran krejt, kur vjen gjami dhe të knaqa. Si dhe të për gjami se janë ismë më lodhë, më brëngos, atje janë ismë nërvozue, këtu knaqet, shpet Allah, që ishë nuk knaqen shpet Zotit, a ka ven ma të bere qeqëm se gjami jetë Zotit. Ka ven ftyr tokës ma të bere qeqme se pra ta syjëm jaftën shpreja shpi e Allah, që që? Kjo ka në shpi e qafirave, apo? Ka mujtë dikush me hauan të, me pin të, magazine, shqitore, së është me rëndësi. Po tash, e njëta ndërtis, veç përderi se ka ndruën natyre e objektit, tash me ka marrë dhe emnin, shpi e Zotit. A Zotit ka nëve për shpia? Jo, po shaj e respekti, madhërim,
me tregu vlerën e madhe, peshën e madhe që kanë këto xhamia, sikur të shtëpia Allahut të Zotit. Se me çështë shtëpia të Zotit, çfarë respekti. Allahu nuk ka nevojë për shtëpia. Dhe bëhen shtëpia më të shejtan tok. Vënet më të pasur tan rruzën e toksor, për atë arsye muslimani kënaqet në to. Elhamdulillah vllazinat e ditë Allah na ka uzu ya rabbil alamin. Elhamdulillah zot Allah na forcoft të mohon në zemrat tona ya rabbi. Ne boft Allah me jetu si musliman inshallah taala. Ne boft Allah azza wajel me punu për kit din o vllazni. Me punu për kit din natë dit. Me mundu me ndu vetë për kit din. Edhe për dynjë kur të mendesh në hijen e dinit. Edhe kur jap dikujna për hir të Allahut. Edhe babës e nanës e vatanit e familjes e shpirtit tënd e tënde kur çat jap çat bësh me kanën fjalën la ilahe në dinin islam për hir të Allahut. Edhe ziaretën që bën vendin tan atje, biletën që paguon, rrugën që han atje që lodhesh për hir të Allahut azza wa jall. Për hir të Allahut. Krejt me pas për hir të Allahut, çka thon Allahu azza wa jall, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin la sharika la. Thuaj se krejt jeta jam është për Allahut. E namazë e zëqati, jetë aja me krejtë. Krejtë është për Allahun, azze u gjellë. Për Allahun. Pra dhe njërë si i dirëdhëm, i dirë për Allahun. I dirë për Allahun. Edhe kur duroj muni për Allahun, edhe kur njihun për Allahun, edhe kur flajna për Allahun, sepse flajna me pëshu më fërcu për me punu nesër. Edhe kur ha, kur njihin ha për me konë me i fort, për me adhuru Allahun, për me punu e. Edhe kur ri unë të ri për Allahun, se Allahu ka nëherë ka thonë me najtunt. Edhe kështu me radhë, Allah na bëjë me të qenë muslimën të mirë, devotshëm ya rabbel alamin, e me dashë njëri tjetrin shumë, e me punu për mbashkue, e me forcue dashurinë vllazërore, Allah na bashkoj në xhenet ya rabbel alamin, shta ka bashku Allah në këtë vend, këtë shtëpi të vet, qysh Allah me rahmetin e vet na ka bashku këtë vend, insha Allah, rahmeti Allahut bën që më na bashkoj edhe në xhenet ya rabbel alamin, mos më ndo Allah asnjë për rahmetin vet, mos më ndo për xhenetëve për tonë ya rabbel alamin, Allah më na kënaq në xhenet, e nëse kur shkojmë në xhenet me emrin Allahut Bojnë Allah, atë kujtohet, kur e kanë filan veni, atë kujtohet, kur nejtë me bënëm laf, o knaqëm, atër kena kohë dhe bojnë Allah, me emër Zotit, e dheja të herë, në metet me shpresu të Allahu, dhe me lutë Allahun, Allahu në knaqë në heret, ja Rabbil Alamin, Zotit është për bleftë, bënë halal, Zotit dhe si jam i knaqëm shumë, që kam pas ras ka marë këtë vend, dhe njerë gëzoshë këtë gjami, inshallah, edhe falemnirë të për ftes, e për mikpritje, për tënat, Zotit ndëru. Ndërko, unë e me një pyetje po vazhdoj. Profesor, pyetët thot, halli i muslimanit që nuk ka fal, që nuk falen 5 kohët e namazit. Bismillahirrahmanirrahim. Mas fali në ka nevoj, Allah ishë përbleft edhe ju të dyve në gjahë, në të majtë me na lavdruneve, kështu, sepse na sim të atil, na jim talibe, dvagel, të cilet e kemë obligim pasha një zëtë, kur gjima shumë jo. Veç jem të mundu me lanë një prej obligimeve të shumëta që kem dajti populli. Unë e shpesh e rithëm laznive, ma shumë kolegëve, hazjolarve se ne këti populli, dhe jo që i mësajta, po ja u kujtaj. Këti populli kem obligim shumë. Po këte a thëm edhe intelektualve, këte a thëm edhe shtresave të ndryshme të cilet kanë përgjithsin shtetin tonë. Ne kemi kësaj toke bërtë shumë, tokës tonë atje ku kemi lindur. I kemi këti mileti bërtë shumë, se cilin kandën e vetë. Allahu na ka zgjidh dhe na ka ndëru që na ka bo musliman pas të na ka ndëru me mësu diqka për dinit për i dinit Allahut dhe ja kemë bërqmi këti miletit sepse këmë milet ka hek i shkreti bëll ata hëgjëlar që kemi pas Allahu i pas më shirua dhe ta në gjenet i pas qo ata kanë hekur shumë nuk kanë gudzu me fol këtë ata që ja kanë ditur ju sigurisht pajtëni me mu nuk kanë gudzu me fol ndoshta e ka majtë në zemër o është zi e nuk ka qitë, nuk ka gëzume qitë jashtë, sepse në ratë e ka bëmen që ishë kënguha, ishë kurtohet. E që ata që s'kan gëzume folë ata, e s'kan mundur sëtë ne gëzojna me folë, dhe mujna me punu, dhe shtash pak ma herët nuk i tutë, më kërkujna veç Allahu të zëvëgjën. Pra të arsye kena hapsir me punu ma shumë. Jo që jena matë mirë se ata, por mundësi kena me punu ma shumë, dohet me qua një pjesë targatit në vend. E në inshallah për mundohëm nga pak, qelujna mangu Allahu na falët. E qka e bojnë Allahën e prënoft edhe lëshimit Allahës zë u gjelë në i falë. Pastaj, se ishte? Halli i muslimanit që nuk falë 5 kohë. Halli i muslimanit i cili nuk i falë 5 kohë namaz ditje është maket se sa katastrofë.
ما كنت كت دنيا أي نقاط كابن أسمون بيكور جو ما زي ما كت ما جنا ما مكات هسا ملي أنا ما زين أي نقاط كابن يا سكوت كابن تكاد دلت بنك الدنيا ما ران تا الله نقا هسا ملي أنا ما زين يحت شركة ناترشت ناترشت سب سكوت جنا ما تمال ما ستا ما هي اللهم سكوت جنا تيتر ما تمال سامل أنا ما زين نقا ذا مرن دريشة ثوي نقا بون ما بريمار ما فرز ما ترنسشمة مكري ما استا بسن روبي الله تاللهون فد لا إله إلا الله محمد رسول الله سوسا نماز المفعل بنماز نك إماجنوهت ميتون يريوك الدنيا فارة نك إماجنوهت براترسي يشت شتيل الدينت كي شتيل الدينت كي شتبي الرم با شتيلا شتيل الدينت رنوه الدين بيقامر قان من إقامها فقد إقام الدين ومن هدمها فقد هدم الدين أي تلين بانات شتيل أكان باي دينن أي تلين رنانات شتيل أكان رنو دينن أي سكاد دين يا بانماز جنات نكنيست هيت مسونس بانماز مسونس پر جنات مسونس ساس پر فردان تا جنات هيت نكش دين الله تشكيم تشفنيت تشنا كونا نيبه دين الله تشوش قدشت الله الله قدشت إذا بيقامر تمهرشم كريت إن شريعة تمهرش مكريت إن ليبرة شايتة تمباط ديرة القرآن تنّا ليبرة شايتة كريت شريعة نبت بريت بيقامر بار تديمة النوي ديرة يوني صلى الله عليه وسلم بيقامر محمد عليه السلام نمازك أبوشتيل دينت يكار دروة مسلمين فال نماز ناتريشت فورما نماز كان درشو تتا بور نماز كان بو كريت نماز بوي مدنيه dhe namaz është punë e parë që ka pyetet njeriu kur dal para Allahut Azza wa Jall. Punë e parë, ameli parë, vepra parë që ka pyetet robi kur dal para Allahut namazi. Çka thon pejgamberi alayhis salam, nëse kry namazin tanë të tjera të ka më lehtë me emrin Allah. Nëse namazin ngel, dështon të tjera të ka dhe marrën Allahu na rujt, bile kanë hadithe nuk pyetet për të tjera të fare, por tërhiqet zhagazin xhehenem. La ilaha illallah. Çysh e para mendon peshku me jetu pa këta ujë? Qështë e paramendon njeri ju me trup fizik me tu pa oksigen? Qështë nuk paramendohet shpirti muslimon me kam pa namaz? Po krye e pun. Namaz i mund bëj, muslimon i mund bëj gjenahe. E vërtet. Nuk kam e la që Allahot. Sahi gjenat ma nuk zën me bo, për në gjithat e mundet me ra. Mundet me ra. Po mundet me ra. E ma shtron shëjtani, hëp, e u dhe bile bonin i haram. A namazin me la nuk bëva ki e pun. Ja në bëva kje e pun me lë namaz. Zë bëva kje e pun heq. Për atë arsye Allahu Azza wa Jall. Edhe në luft kur janë muslimant. Luft. Kër shkon kryt hop. Ka zbrit ajet kuranor me na tërgu neve qysh me falë namazin në luft. Ka zbrit Allahu Azza wa Jall ajet kuranor qysh me falë namazin në luft. Amon ja Rabbi. Luft. Luft. Po, edhe në burg kanë folë maja që ishme falë namazin edhe marënd grunë kërë rokin dhim të lindjes ka diçka ma zërë për të njetë sësa kërë të vinë dhim të lindjes nuk ka marënd ja për atërsyje Allah ka thonë thumë me sëbile jesëre pastaj Allah ja ka letësuar rrugën me dalë njëriut këtë dënja kanë thonë disa ulema mos mja pas letësuar Allahu rrugën njeriut me dalë këtë dënja femijut asë një na nuk ishë mujtë me lind me dhinëve të më dha vlazni për atë arsye pse ka met me dek shahid gruja nëse vdezat lindjes a vdez shahid shahid nuk des të honë njeri baklav nuk des të bëhet qef po des kur është ngusht shumë pra qatë siklet madhë ka e që është dhimë të më dha ka sa që ka mundësi me vdek edhe nëse vdes shkën shahit që kanë thonë lemaja këtu për namaz e kipjanis për në tërse lindja kanë thonë
deri që atë dhimë të kjetë sa të kjetë gruja, deri sa mas të shperthen cipa që pështjel femion, shperthen aja. Dhe se shperthen që aje cip, fillan pas të aje femiju me dal, qo për nërë qo pak ma van, dhe sa shperthen që aje cip, ajo gru ende ka namazin bërq me falë. Shperthej që aje cip, atërë gruja nëmrohet me lehoni. Lahu si thojnë, apo? Me lehoni, lahu si thojnë. Pleshtetoj lehoni, thëj këta gjuhën Shqipe. Dhe e rinë që atë ko, shperthej cipa më se ka obligi me falë namazin. Dhe më nalë me kujtu, që atë moment të tranda që aje gru, me gjithat i bëtë obligi me namazin, bëtë obligi me namazin. Po, po? E ti ka kërshpinës të nejt. E ashtë një sikletë se ki. Dhe që i përpërten me që me falë sabahin. E përpërten me nejt me falë jacin. E përpërten me marë rabdest. E përpërten me rallë alësejt me falë 4 e 6 e drek. E 4 e 100 di. Edhe me mu justifikue. Pra pëse një jëmë bëslimen jo, vëllaj. Në përthëm si e qafir. Së takë fërullani, se për të thanë është to. Dhe shpe pretendu se unë jam muslimani mirë dhe jam gjenetli. Ja, vetë rafsh më një bënë. Për vetë rafsh e të partë në botë që bëjnë jahudit. Ja. Namazi është gjithë shka për neve muslimanve. Namazi është gjithë shka. Gjithë shka u namazi për neve. O krya e punë. Deri në momentin e vdekës atë të kishë metë në kry. Nuk datë namazë. Musafir e të shpia, e në luft, e në paq, e në burg, e në shpe, ku dhe që ti është, slen, slen, slen namazë, fun, nuk të lëshon, dhe e në varë, po. Pytja radhës, është pak pytje, po me që da ta thot, eselamu alikum, hoqin dhe ruar, si thonë ju për ata hoxalar që thonë për disa vlezër që e pasojnë Kur'anin dhe sunetin hakun, se janë sekti vehabi, dhe a duhet me u lidhë në namazë më basë këti imami. Ajo është pa bazë, nuk kanë rregull apo punë ashtu. Që ato akuza neve na vin pe çfarve. Po, çafirat e kanë bërë këtë shpifje e tani kanë marrë edhe muslimanët pe tyne. Muslimanë vjen se krijuan fal. Po. Me thonë njerëzve, se një sekt vehabi është gabim total. Edhe ai vetë nëse thotë jam vehabi, ai mas pa nuk di që kanë vehabit. Edhe se kanë nuk e ka çartë atë punë. Unë jam shkollu që atë ku ka lindaj. Edhe unë kur gjë për tas mësova zdita që hafështë e punë, kur 15 vjetë. E ku për din këta prej këtuhet, për njeri këtë e bënë prej mësdijes, vete për vete, ose dikush kur dënë janë gjitë, është bëjë se etiket. Etiket për keq, për ekstrem. Së qëndrën e punë. Nuk qëndrën. Njerëzit dojnë më këthyën bazë nëse në dinit Allahot që kena bërë shtetar më këthyje me ka pe këtujt në jena 14 shekuj mas pejgamberi dhe sahabe hop, në këthejhëm atje kultura jon ndryshem për kultureve tjera kultura jon në islam me gjithë mënë sa më këthyjë ma moti atje jema ishnush se këthejsh në baz e të të tjert sa ma vanë më këthyjë jema imbra pambetur a të këne në islam jo të këne në islam sa ma herët më këthyjë i ki punë të ma mirë, pra të arsye një mundohme dhe edhe që shka hangër pejgamberi, e që shka pi pejgamberi, alej salatu e selam, e shok të tina, e që shka në flajte, që shka najte, që shenë martue, që shenë fejue, që shenë përqafue, që shenë shëqrue, që shka në bëgat të krejt mundohme dhe na, komplet kulturën e tyne me marë, dhe jena ma krenarë. E folë Allahot a zogjel, pe rahmetit zotit kitë kohë, kalëshu zotit rahmet, dhe muslimët pa kanë qenë përqafu së njetin shumë. E që ka të keqë atë, pa e ka të mirë atë, këtë mirë është ajo. Por nanën tjetër, dëso vlasni nga njëherë, pe imanit që e kanë, imanën e fort, nuk më hohet imani fort, po imani fort pa njëhori fetarët mjaftuara. Sepse veç imanit diqka, e njëhori të fetare jënë diqka tjetër. Njëri në ka mundësi të me një fjallim, me një legjerat e bërë muslimën të fort, me pas luft njësët fillë. Pa i sen, dujetë zinaj, me një legjerat nuk e bëf, nuk e kamësu dinin aji. Nga euforia, nga vullneti madhë që ka, a i bënë e dësa gjeste nga njëherë, dësa gjera të cilat mund t'je në realitet të këndrështim e vetë vetën e tina, mund një bëdëm nga njëra tina, mund një bëshë qëris nga njëherë më shumë, a i nuk e vrejnë.
sepse nuk e din. Dhe këtu të më ardh vjen roli informimit, dhe roli dijes, dhe roli nejes me hoxhallar, edhe leximit librave, kasetave, ligjëratave të ndryshme, më informu. Për ndryshe, në esencë, ajo punë mirë është. Dhe nuk diskutohet ajo punë, bëmë fal, as bëmë fal mos tymë. Nuk diskutohet ajo. Ne jena nëjme. Allah ka thonë, "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida." Wa ana rabbukum fa'budun. Dhe kjo është një ummet, jeni një ummet, unë jam një zot po Allah. Jeni një ummet, unë jam një zot, adhuroni mua. Për të arsye tek në Islam nuk ka dallim, a është Shafi, a është Hanbeli, a është Maliki. Nuk ka dallim tek ne, a është i bardha i zi, a është arab apo shqiptar, s'ka dallim. Tan falem, bash, jena vllazni, bash, ummet jena, një ummet jem krejt. Një ummet. Dhe kena një zot. Dhe kemi një kibel, kemi një pejgamber, kemi një Koran, kemi një sunet të gjithë. Ata që janë ato në Çabës, deri atje në Indonezi, në Australi, dhe na që jemi kitan, ata që janë ato në Verinal, ata që janë në Njuk, tonë që se Çabë i drejtohemi, në zëtë të kemi, elhamdile për Allah. Por këtë din, dikush e kuptan pak ma ndryshe, dikush e kuptan pak ma ndryshe, dikush ka bërë kapak, dikush e qëllar ma shumë, shkan ki pun që ashtu, isha Allah, në e falë në drejtë. Pytja radhës, thot shqiptar musliman, kudo që jemi, shumë herë kemi bo pytje, më parë, a me shku në det, edhe në për bazen, edhe më ndaj ku këthejmë, pëjtu në thonjë, jemi enda musliman. Halli. Jaj, musliman është, se ka musliman, diçka që qëhet musliman gjënahqar, më katar, dhe më sarani se në gjëhnem, ka dy loj njerë që hinë në gjëhnem. Gjëhnem i për qëfar, me këtë lojët e tyre, më shrike, jahudijet, krishtere, munafike, firavune, shejtane, dreqe, në plët, edhe gjëhnemi tjetër të cilët hinë musliman të Allahu në rrujt, papa. Ka musliman plët që hinë në gjëhnem, plët ka. Numëri madhe i tyne, Allahu në rrujt, më sabop i tyne, ja Rabbel Alemin. Po, e i cili shkonë në deti, shkonë e për bazenë edhe gjveshët atë, a i ka bo haram të madhë. A i ka bo haram të madhë. Sepse muslimani ka farze, ka regullan këtë dinë, së në bëndë të qëka dush. Ti nuk mund bëndë qëka dush, ti ke pajtu me kanë këtë dinë program jetësori i yti. Masi ke pajtu me kanë program, sistemi jetëstanët, mësën që shme jetu, kam e shku të e këmë bo, atë të bëngu këtë dinë me bo si bastina. Më syrë që a më lejan këtë dinë me shku më deshën e para burave dhe grave të huja, më lejan këtë dinë me desh grunë temën e para burave të huja të, qërë dinë është taj, ku është taj dinë, ku është taj iman, ku e moral? Ku është taj moral? Së në bërë mëslimane të. Allah ka kryu për neve ditë, është e vërtet. Ka kryu për neve. Por njerën e bënë haram. Për dërimi keqë njerëzve, njërët nga bushme në bënë neve haram. Pra të arsimu që ushtash me shku në deti, ku s'ka njerëz, s'ka gjatë keqës, nuk që e kërkush. Ndërsa, shka t'i kërë këtë blakim me mellë, dhe futu me njerëzve të hujë, dhe kësirë gratë e hujë e lakoreqë, e preku me të anash e djahtë asë e majtas, dhe të kësirë grunë të anë ato. E punë haramë, që është farë haramë të me pasë matë mati për i zetë zotë? Qëka me ndonë të me bo haramë matë mati? Të t'ja Allahu të zotë. Këmë të zotët, me shku me banë njerë, që kemë të pare me njerëz, në gjuhë në haramë e punë në katësh, ti detë shka. Nëse ke pa qara, ose ke shumë ara, ku lipë një vendë ku në periferi, do një vendë ku në, ku ose ka për musliman, ose në skajt nuk shekër kush, ose ndo një ku, ku nuk ka njerëz, sigur se qëtash kur shamu me shkuha. Përsa me shkuha, kur shkuha turizmet, kur shkuha, vallahi, më ka ti malo shtepu, në u dhe billa. Në vlazni se Allah zogjen hidhërota për të vendë. E me që Allah dënim, sigur të senamin atje që qaj Allahu, në bregdet. Me që Allah dënim e në zavë dhekja, të qaj thua Allah të nese. Ke vdekje shumë të keqe. Sigur se Allahu na rujt me shkuna për kafet të diskotekave, edhe me të zonë vdekja me ta bashkë. Ti thu pëndohën, apo ti pëndohësh e ndalsh, ndosht hapsir mu pëndu, po me të zonë vdekja që aty. Qëka i thu zotit nesër? E po menë si në gjallësh me ta bashkë. La ilaha illallah. E ta në gjehnem li, krej që në shku aty. Qa ta dhe me knatë shpirë të këtë dënja, isme në për gjenet. Gjeneti, qafirëve, dënjaja, pra të rësui për nga mirë, që kanë sallallahu alai sallam, dënja, sëgjnu l'mu'min vë gjennetu l'kafir, dënjaja është burg i muslimanit, gjeneti qafirit. Për që të hadith një krishtar o bo musliman, për jo që të kohë, bo mëti, fillim të islamit atje. Për që të hadith, është bo një krishtar musliman, se e ka kuptuar abishtën, ka kuptuar këtë hadika, pëse pa thënë jo, këtë dënja është gjenet i musliman, gjenet i qafirit e burgi muslimani. Pse? Thot, po është burgi joni, sepse nuk po... Po ke... Po ke hapsim në mbojt që ka dusha. Ke kufi. Sikun burg, e ke që të kufi së mdel ka dusha. Pra dhe këtë, së mbën që ka dushti.
ndin të Allahu të bën këtë dënja njerëve bërë që katë dënë, se ja ka kufizua Allahu dhe senë. Thëtë po mirë, po edhe na e për ju e gjenet se bërë që katë dënë. Thëtë që farë gjenet të kose na për ljodhën, për smuhme, për mërzitume, thëtë po, që ashtu është. Veç krahëzime që ka e gjën juve në heret atje, kjo e gjenet e për të gjeneti. Thëtë që ta shë roka, ma roki mra gjitonit, pse pe i ka meri pas të thonë, a i Mahamedi ju, se e gjenet për neve. Thëtë pra në kohë që ashtu në pisod jam musliman. E thëtë është hadon la ilahe illallah, wa është hadon Mahamed e Ramduhu wa Rasulullah. Po du me thonë me këte se muslimani nuk mund bëjt qka dërë këtë dërë. Qa firat e kanë gjenet këtë dënjot, bëjt qka dojnë ata. Hej ka firë, Allah e zga gjenet. Vë Allah në du nuk du mu djekë gjehnem për dhe të ndetë e pasim. Jo Allah se nuk dërohet zjarë me gjehnemit. Nuk dërohet. Ma mi përdorojmë zhegun këtë dënja lodhen. Qështë dërojna në këtë dënja mundin lodhen me njës për në 7 sa të dhe. Asë për pasërojsh të me harama. Qështë pasërojmë fletë djemë tonë vlasnije. Bërë i dhe të për njave hopë. Sa me punu baba 30 vjetë të shkët e shpija atje. Po nuk e bën ka bolti. Te bën ka bolti 30 vjetë me punu. E mës me fitu sa fitan këtë për një ditë. Apo? Pse? A thë dyko që t'je budolla i meqima? Po t'i marove 30 vjetë e ka lënjetë, nashtë. Se zote që të rrugë ka lanë të leqime. Se bëj sabër 30 vjetë me punu ka 7 satë, 10 sahatë, e nuk e bëj sabër, nuk bëj sabër dhe dërim, dhe përbalë, nuk e bëj kabull. Një ditë me shku në haram atje, më marrë me droga për me dishka tjetë e rrugë në zëtë, e më pasru më njërë haram. Pra që ashtu dhe bëj balë me kalu, këtë dynja, qëtë dynja, qëtë tje, qëtë muj, a me shku në haram, e me shku në gjerem, nuk e bëj kabull. Pytja radhës po të kështu në format e vitrit e lejuar, duaja kunut i qip, edhe a bën gjasim diqë më akshonë. Qka bën gjë? Në gjasim, në gjasim diqë më akshonë. Format e vitrit janë shumë ta. Dikun 6 format namazët e vitrit janë. Që ka nërë me hadithe, cilën të falsh, është e vërtet, në ka pak pikë dyshimi, po edhe vitrit të cilën e kanë me dhebja hanefive, është krejt në regull, edhe është me hadithet pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Edhe kur për atë mos e lëndni se vetëm e keni keq e keni diçka jashtë sunetit jo vallahi. Vetëm që falim na me sunet, vetëm që falim shafita me sunet, vetëm që falim hambelita me sunet, vetëm që falim malikit tonë me sunet elhamdullahi zot. Rahmet Allahu të shtë mall. I mall dhe Allahu na ka lënë neve forma të ndryshme të namazit. Ka sa në qenë vesh një formë, si puna e sejdës. Këtë dynjan nuk bërë me fa ndryshe, vetëm se gjdo reqatën ka dy sejdëve. Dhe gjdo reqatë është nga një ruku. Edhe rukuja është njëjtë këtë botët. Të disa nuk ishtë ataj bën pak grosht, a i zërë pak ma shumë, a i qëtë pak qështu, a i qëtë pak qështu, a i qëtë qështu, nuk prish shumë punë, por rukuja qështu është ruku këtë botët. E dhe punë tjera, si puna se apë e lidhë durët në këthiz, a mi këthiz bashkë, a pak ma nalë se këthiza, nuk prish punë këtu as pak dhe e format të ndryshmet namazit të sa të ka ndonë nga pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Apo, e fali për shambë në sunit e drekës që e patën pak më herët, apo që nevështë të shqinis 4 reqate 2 nga 2 me dhanë selam, apo i fali 4 me një selam, gjithashtu namazin e natës e namazin të ravive, këtu punë nuk prish punë as pak këtë. Êshtë gjënë të Këtja radhës është e gjatë, po unë po për kufizim pak shkurt, e thot, dy veti ka ndalë në përgjamia, sidomos në Zvicër. Thot, e para, pasi ta përfunduan muezini e zoni, zakonisht e bon duan që me dëgjua krejt gjemati, edhe dy të thot, pas përfundimit namazit, zxatë të dora për mjehuru njën i tjetit për Allah i mja u kabullu. Dyja tjerë pa venë. Edhe kësha pas dhe shirimi në rrugë të. Dyja tjerë pa venë. Dyja tjerë bida. Nuk keni nevojë me ranu vetë vetën që nga kërku Allah. Pse? Pse mërë Allah në mi folë 500 mëslimën për dore, qëshje në më qëshje, Allah ka bëllë, Allah ka bëllë. Pse? Unë në këtë kërë këmë pa në 89 në mali zi sefte, kam shku në 89. Edhe atje, la ilaha illa Allah, kërë e marrë dhe në Zvicër para 2 vjetë, men njëherë për ka këtu mali zi. Pse buhe në ranë 500 vetë, i pare i dytë, i tretë, i katët, i pesë, i ranë, i hop, me ka gjaminja me 2000 vetë. On me met 5 kohë namaz, dy full për dore 500 vjetë, benimi vjetëve, u dojnë 5 sahatë. E pse më revla, pse? Këllëzëm latë, pse? Po në kryo namazin. Ndash arrinë gjami, ndash a dalë me një herë, ndash a dalë për dalë në lazin, një a kry puna. Nuk ka nevoj e po. Mëse nga rëkën e vetë vetën, që e së nga rëku Allah. Anë s'ka nevoj që me thonë, mësliman Allah ka bolë. S'ka nevoj me thonë, anë zemati hoqës. E mi folë njënë tjetër, mi të të cikin nga të dalë jashtë,
ose kiçe mi fol lazet dal jashtë atje se ke pa ton ditën ose se ka ton ditën ose ka një ditë se ka dy ditë tre ai çështë tjetër ndërsa çdo namaz ne bëhet vetë ai bëhet pjesë e ibadetit bëhet pjesë e namazit kur bëhet pjesë e namazit numërohet ibadet atë kanë bidat probleme mos e ngarkë vetë vetën çka s'ka ngarku Allah sigurisht se dikana ranan se dikush ka qef me dal diku në gutet diku së ndrën mos me dal po prekë vllaznia thë që ky mendje madhës për të më na folneve ku diunë se shejtani vjen bën ves çte më nuk keç para se më nuk mirë çat punë ka shejtani e nuk ti më nuk mirë të keç çaj dun çes për të më na folneve s'po na fermat neve po na kritikon neve bëgë e ka mirë ne kem keç edhe thën zemrat e muslimanëve për çohane gjithë shejtani hapësirë çan safër muslimanëve nuk ka nevojë njëtin gjë është se net me bo doan pasit të thërëtur mëzini o zamë. Pejgamberi kanë sallallahu aleyhi wa sallem, thuni që është thëtë mëzini. Thuni që të mëzbërët, shëtë la ilahe la thuj që ashtu, kur thëtë Allahu akbar thuj që ashtu, kur thëtë haja alesa dhe helif la thuj, la hawla o la kuët i la bila, la hawla o la kuët i la bila. Ndryshëm, ndërsa tjera thuni që të mëzini. Në fund thuj Allahume, rabbe hadhihi da'watit tam, o salatil qaime, آتي محمدًا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم مقامًا محمودًا الذي بعثته فتسل الله لي الوسيلة لتنا الله فرمو الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا ينبغي أن تكون لعبد إلا لعبد فأرجو أن نكون أنا هو لتنا الله فرمو الوسيلة فرتثين اللهم آتي محمدًا الوسيلة والفضيلة يابيا بيغامير تد وسيلة كفان كي وسيلة أش نيبوزيتن جنت ku e meritan vështë një rabi Zotit. Asë kështë që të rëdhonë, me ndajt jem aj. Se është ma ndërshmi, alehi salatu selam, për a lutë në Allahën për mu. Por se cili vetën, e jo bashkë, se cili vetën, dhe pej kohrave të cilën bohe doja ka bunë, është ma sezonit. Për atë arsi ma si të thush të këto, të këtë dhe lutë halen. Lutë Allahën për vete, për nane, për babë, për muslimane, për shëndete, për fëmije, për dynja, për aherete. Lutë Allahën lutë, se prej kohërave, se mas e zanit, vjen kameti mas pak kohërave. E prej kohërave të cilat, doja nuk thejet më rapa, me emrin Allahët është mes e zanit dhe mes kametit. Doja nuk thejet më rapa. Pra lutë Allahën, por vetëm se cili, nuk ka nevoj me mëzin me lutë Allahën. Për çka? Mëzini, doshtë e lutë Allahën për veti, doshtë të thët në heshtje, doshtë e nismen e herë falë namaz, ose drejt e tina. Kësha pas dëshirë që këtu sena mësë mja bo veti shprehi se dikur në mërëhojnë si punë dini, obligim edhe jesë një u shri për gjithmonë në nëllë të tajtu kënë s'kini se ba. Allah halim. Amen. Kytja radhës për sërje qato, po po mundohë me përkufizu e thot të rinjët sot bëjnë marveshje, mandena fejohën edhe mësë fejesës prapë jo hecin dorë për dore para martesës. Si që ndërën falë e shdimë. Terin kurozim, ku pa qartë, pa... Fiqani... Të lejën feju, pa thojën feju, e derin kurozim, e derin martes. Është më rëndësi me ditë qka dhe me thonë fejes, qka dhe me thonë martes. është më rëndësi e po. Të këne tradita tona shqiptare, kur të bëhet fejes, a qka dhe me thonë fejes? Fejes dhe me thonë, prindi me javon vajzen djallit. Apo? Dhe gëmja dhonë telefon po me shku vetë të djali apo marë djali të kë me dikon me 2-3 dëshmitare 5-6-7-8 neve në interesojnë 2 e ma shumë edhe jabën për hajr edhe kry që e thujnë kuror që kjo një qa që kjo është një qa Martesa masën është rëtuni e dorës dytë. Sikur se punë, baklavët edhe mbelcine. Na bukë hëngërëm, o mbelcina nartë, elhamdullilave që janë reqë ma mirë. Pra mësartë ty bënë gajle hejtë, se barë këna mush pletë. Se gajle hejtë për atë punë, shala vjetë qaj masën ejtë. Edhe mësartë e mbelcine. Darës me janë sënnet, pejgamberi kanë salasën, auli, hëllohu, bisha, bënë një darësëm, një drekë, një dakë, një Darës mja bënë masi të martohet, bënë dhe pa martu, bënë që adi që martohet. Ska probleme, nuk ka kodë saktuar. A nëse të këni u bëtë radit, darës në për pare kanë marë. Ta shka njës me ndryshu, ta shë një avë rënë me të një mujtë dy, hajtë bëjnë e darësëm. Nuk ka dërta jo. Po së prish punë e kur gjo. Kërësoria neve në interesën, fejesën kur të bënë, pra prindi mja bo për hajrë vajzën djallit, me qenë prezent dy dëshmitare ma shumë,
Qaj është kuror. Por djallë me qenë aty prezent të baba i qikës. Djallë me qenë prezent, edhe dy dëshmitar me qenë prezent tjirë. Kush dhe qofshën ata. Nuk është kush nga qika, nga djallë e jashta, së është kërësorë. Së është kush kërësorë me qenë dy ata, dhonëri treti, baba i katërt i qikës. Edhe ja jep dorën, djallë thëtë përhajtë kovë qika, ja me filanja, dëshmojnë dëshmitarët, ajo është kuror. Në betet me caktua meherin, dhe me thonë një qahin me zbetet, ta meherin, me caktu mujnë që aty, kanë mujtë meheret, mujtë pak ma vënë, po kërësora, para si me fjetë më vetë mua ta dy, dhe ata dy më jenë burë e gru. Të kry, ata në burë e kru më, që ka është kuror, e keli qarë. A, para kësajna, me thonë valla baba, dinon e që përshkemi qiktina, jo edhe qafira zë sanat dhe di plet që shkojnë me qika tyne, përse kanë gale, po nuk o kuror ajo. Për që e din, dy familje të dinve që në bojnë i që hale. E haram është të blok. E jo zina është të blok. Ta një mira ata e di, pëse nuk shkane dhe me jetë se dhe pak më të banë për hajnë bre? Jeti ta kry shkollë, për të banë për herë. A në aparin bashk? Po. Pa po jetë sëm bashk po, pa po vjen të shpia jem po, pa po vjen shpetane po. Po mira të rëshme për hajnë, kërë që kje punë është për hajnë me dy dëshmetarë, dy minuta punë. Për më bo mu halal, me nejtë me ty mas me inë haram, që ka që mësilja? Dhe qene që të fjallë pe imajna. Na përvendosim dere sa ta krym shkollën ose punën ose këte ta realizujem që ta mësë martu po. Po mirë qashtu këtë njësë, për ndryshmën kur gjo. Vetëm se ma banë për herë kjo vajzën muë, njërë ta kemë halal, mësë inë haram e vla, s'ka në vëjmë inë haram, kër e kemë rukë të halal dhe qëllë. Jutja radhës të kështuna, pa mund të jepet zekati për gjami, është qëllimi garant këtu në këtë pytje që me financu gjami për më mbajt objekte. Në sens me këtyr parimisht, ajetin Kur'anit në surat At-Taube, kur i cek Allah Azza wa Jall tet llojet se kujt i ndahet zekati, nuk i ka cek kërkon punën e xhamive. Pra tërsi ulemaja kanë thënë në kohrat e vjetra, kur kanë thënë fukahat se Abu Hanifa dhe Maliku Shafiu të tjerë të më vonë, kanë thënë se zekati nuk i pët në përpronat shoqërore dhe të përgjithshme. I kanë cek si shkollat dhe xhamijat. Por jepet në bron individuale, personale. Dhe më ranë ty në të të lojë që i ka cikë Allahun Koran. Por, kër i kanë thonë këto fjallë, këto fetfa, kër i kanë thonë e bëhanike dhe të tjerë, ata i kanë thonë në saza dhe duke bazuar se institucionet publike i manë shtetit. Shtetit i manë shkollën, shtetit i manë gjaminë, ka për të tyrë me i maru gjami shtetit. Për ndryshe, qëfar shtetë është, qëka bëna i shtetë për njerëz, për atë popull, nëse një ka sigurë gjami njerëzve. Sikur se se ka sigurë shkollën, ambulantën, asfaltin, e qëfar shtetë është, nuk ja urun siguri, nuk ja urun shtetë, nuk ja urun pasëri, nuk ja urun shëndetit. E shtetë është aja, a vesh me të rejtë, grosh me të mytë, boksa, edhe me të rije, me të martë atë, për qëfar shtetë është aja. E se shtetë, aja viran. Shtetë të rësu për popull vetë. Populli erun shtetin, shteti erun popullin. Shteti hap gjamiat, ja mbrun gjamiat dhe ja pagun imamat, shkollën e mësusat e nëzonsat. Mëslimanve popullit. Në kodë sotit, gjamiat me pritna me në ndërtu shteti, asin gjami nuk dërtojt ku një veç në Kosovë dhe Zvicër, po shumë benet botës. Apo, dhe tash imagino të nëse e lojna në rahmet shtetit dhe nuk hapen gjamiat dhe nuk të bojnë muslimant e në gjamia dhe s'ka haqëllar, s'ka kush i pagun, atëherë kush kënë dinja Allah, që ka bojt me dinë Zotit? Që ka bojt me dinë Zotit? Hup dinja Allah, të vlasni. Sepse dinja Allah, si më s'ka gjamia dhe haqëllar, dinja Allah të hum. Ku me dinja Allah, që shambull, ku me dinja Allah 50 vjetë Shqipëri, që mbëllën gjamiat, o bërgasën haqëllartë, ju mbëll guja me qërë haqëllartë. Lakë, takë nuk zë me folë, asë me grutë vetë për dinë të Allahot e me thmi, pëjtu të se pëshpjenoj në lejme do në gjematë. Ku me dinë Allahot, vesh për 50 vjetë. Ku me dinë Allahot, Shqipëri. Po me kam vazhdua dhe 50 tjera që e shbanë. Që këtë shka ne po? Si më s'ke gjamija dhe haqëllartë, dinë Allahot shuhën. Si të shuhët dinë Allahot në bom shkije krejtë. Bo, shka muslimani. Shka bëhatë. Pra, për atë arsye, për me majtë dinin Allahot, e kena farz. E kena farz. E tash, s'ka mënyrë tjetër, dhe në dohët edhe zeqatë me dhona për gjamia. Dhe së da këtër fitri. Me mbajtë gjamiat,
من بايت هزولار من بايت هلیم بود لیوه آن بسه میره میرش چه نیری میدان پو مون ده تاره پر تزه چاک مسون ده کن تیتر پر؟ پر چه لیوه لیوه ممبرن الله مدانا پر جمعیه می مای جمعیت می مای دستیزیونت شتیتت سیت یه وقوفه چین تکنیه پر شامبوله هزولار تیو کتوه پر ده تنیت پر لیوه ممبرن زود سبسه پر من دینن پر من دینن فیشت پر من دینن A që të fekhtë të kazë të qatë? Allah hajde. Jutja radhës të të kështu, selamu alaikum, doktorin dërua. A mundni të nga tregoni për islamin e vendlindje? Apo shkon për para, apo e kundrëta? Dhe për rinin tonë, studentat dhe studentet? Dhe sa punohet me këtë rini? Dhe aktivitetet tuaja me ta dhe të shoqatës krenaria? Aleykum selam. Kjo pyte gjama. Ti kesh pak edhe këtu tonë zgata me juve. Ka qenë mirë ashtu me ka funi që kjo. E po mirë, le të jetë funi. Ju që s'përfundojnë dhe në kjame, me najtë në dhejnë sabaj, ju keni qa me vetë, e me najtë edhe një muja për të keni qa me vetë, për keni hëzolar të ju, të lamë lëllap i Zotit. Për Kosovë atje, edhe për të si vendinën tona, të vendet tona, Sigur se këtu, falë Allahot, që shë thash pak maheret këtë dinë Allahot për hezë. Dhe Zotë i ka desh në ka ndëru neve që në ka lindë këtë kohë, ku kena mundësim përnu për dinë të Allahot ma shumë, në përnu për davet ma shumë. Elhamdulillah për Zotët. Aje që ka në interese neve ma shumë, mas shumë të, është që kërini. Jo se plesht nuk i dojmë, Zotë më se dhashtë, plesht, Unë shpesh shërthëm një heshia gjamiz, vëllaj. Ne zbëkurojnë gjamija, ne heshojnë gjamijat. Zotë mësë në lash për ta, anë pëse ata kanë me shku unë i dytë. Edhe që në të shku zëti, vëllaj, djehe isma largje, kura ka gjumë, par djehe. Shtë në gjami të emet madhë, që shka pleq. Sëmë kanë me dë safa pleq. Kanë shku, edhe ata, këti kanë me 70 të vëndjetë. Kanë shku pleq. Po, Inshallah kanë shku në vend matë mirë se sa që kanë qenë këtë dënja. Sepse janë lodhë për këtë din shumë. Në kanë për cilë neve këtë din. Heshia dinit janë. Heshia gjamiave janë. Por, rinia është ardhëmja. E kemi kënë obligim shumë dhe i tyne. E ne mundohëm, falë Zotët, natërështë kjo është për të mirave të Allahot, e jo për i neve, me punu për këtë rini, me këtë rini shumë. Në veç anti, unë për veti mundohë në punu me gjinin femërore ma shumë, me studentit. Sepse në kam një parem që ashtu, se me rëgullua njëri ju një femër e rëgullua një familje, se femëra ndikën ma shumë familje se sa burri. Gruja është dreku shpisaj, që kanë thonë djetërit. Gruja e mirë, shpia e marë, këtë me emër të Allah. Dhe gruja kjetë, shpia është të preshtaj, kjetë që ka tjetë burë, ndo është tjetë hojtë, dhe Pas e nane tjetër, burrat jenë matë vëdëshëm. Gjithë më ka posta për gjaminje, kanë shkuna për gjaminje, kontakte të ndryshme, gratë matë të zëluara, ma pa kontakte me din, ma pa kontakte me haku, me fjallin Allah, fjallin pejgamberit Alehi Selam. Dhe ka nëve mi informu. Dhe në mundohemi nën step, me punu me motra shtash ma shumë, vazhdim shmeri, ma shumë të sa me djemë. Ane pëse edhe me djemë mundohem, po me vajza ma shumë. Pra të arsye, çdo vetë, Prej që kam shkone që jam këthy, gjdo vetë gjatë pushimit veror, ne mbojnë kampinge 10 ditore për studente, vajza. Nuk është tushme që studente, po është me preferuar anë mban viseve shqiptare. Dhe ja vjeku me hëmëre, me pije, me fije të krej, 24 orë jënë konvikt mbyllur. Dhe tanë ditin prej sabahë, dherë në këshumë kanë ligjerata. Ku për 10 dit, aty në një mësu në mazin, natërësh me pak përshimë në drejkë, për me hamur drejkë, më mësu me në zukaran, më mësu e punën në regullat martesis të fejesis, më mësu që është në besimit, ka pak historie, një 7 lanë brana ditës, e thyrë mësa për ndryshme, vlazni e tjerë, 10 dit jena 24 orë, të nga zhora, me që të motra mëslimane. Më mënu me përhap ka pak dilin Allah, të zëvojtë. Dhe elhamdulillah, për shdo vjet është kërkesa më e madhe. Sa që dy vjetët e fundit, jemi të bo me dyja fatë, 10 dit plus 10 dit, sepse numër i madhë, kërkesat më dha ka të një qërë. Elhamdulillah, për Zotë.
dhe mon evidencë se janë edhe dalin rezultate shkëlqyeshme. Shumë motra pejtynë dhe milohen vallahi në fund. Zotë që vinë dhe pa namaz, pa shas zotin. Pse uhe namaz me falë, këthejnë me namaz, këthejnë dhe me shamija në kry, të shpijat e veta falë Allah të zotin. Elhamdulillah për zotin. Për pasaj në mundohëm, ato që janë e në Prishtinë dhe jashtë Prishtinës, vallavi, në gjithë shtune, që dje për shambull, në pejle gjeratës, i rrë drejt në aeroplan dhe i rrë në gjithë shtune me motra, kemi legjerata, po të kemi shpetame, këmë në farpedru me pak me vëgëllë se që këtë gjami i qëto, edhe të buhen motrat, dhe muajmë legjerata, ua mësojmë Koranin, edhe pyjtje për gjegje, e halë dhe dertë, me mundu me najtë pak, mi am kushtu një kohë motrave. Dhe ditën e shtune e kemi veç për motra muslimane, është për studente. Për pësajna, se studente si motra, që studente që janë, i na kujtua që me vlazimja bo një konvikt motrave. Dhe ja kemi marrë me qëra. Konvikt, ku banojnë 20, 30, 40 motra, edhe mi ndihmu me pagu, plus asajna edhe mi qitë një fa dëkushtë, dërar aty. Edhe, mi akushtëzu desenet vogla, mi amësu ka pak dinin, dhe falë Allahot në fund me dalë me namaz të tanat. Me dalë me namaz krejt motra. Dhe elhamdulillah prej Zotit, asë një motër nuk ndodhë mrena më të motin në fund, me dalë që nuk falë namaz. Asë një, për shdo vjetë motra që na vinë gjështë. Asë një, Wallahi,